Besimtarët e krishterë ortodoks kanë kremtuar sot të dielën e gradhë dhe miroprurëse. Të mbledhur në kishën e Apostull Pavlit dhe Shën Astit në Durrës, besimtarët ortodoks kanë ruajtur atmosferën e gëzueshme të Pashkës, duke kremtuar një tjetër shenjë të mrekullisë së ngjalljes së Jezu Krishtit. Kjo e dieli i kushtohet gradhë miroprurëse, të cilat u kujdesën për trupin e shpëtimtarit në vdekjen e tij dhe ishin dëshmitarët e para të ngjalljes së tij. Domethënia e veprimit të tyre është shumë e madhe, pasi ka të bëjë me besimin dhe kapërcimin e frikës për të besuar. Përveç Josifit dhe Nikodemit, të parët që kapërcyen frikën e autoriteteve të kohës, ishin edhe gratë miroprurëse. Ato morën guximin të mirosnin trupin e Zotit, duke mos marrë parasysh pasojat që mund të kishte ky veprim. Ato gra nuk patën frikë dhe shoqëruan Krishtin poshtë kryqit deri në momentin e vdekjes dhe në varrim. Miroprurëset kishin pranuar në zemrën e tyre dashurin për Jezu Krishtin dhe ajo dashuri u dha zemër dhe besim atyre se Krishti ndonëse vdiq si njeri vazhdon të jetë i gjallë. Ky është edhe mësimi që besimtarët marrin nga shembulli i gradhe miroprurëse, se cili do që ndjek Zotin, duhet ta doja atë realisht dhe të jeti gatshëm të rezikoj kur bëhet fjalë për të dëshmuar dhe për të shërbyer atij, si kundër gratë miroprurëse.